Mirë mëngjes njerëz, mirë se erdhët te kanali im. Të fokusojmë pak dritën. Okej. Okay. Unë quhem Paula, për të gjithë ju që e klikoni këtë video për herë të parë. E nisim vlogun të premten me nxitim, sepse unë tenten jam në punë edhe zgjohem vonë nga puna. Zgjohem vonë nga puna, zgjohem vonë të premte nga që jam e lodhur. Ndërkohë zgjohemi dhe me vllajën në shtëpi që ka anët e saj të mira dhe anët e saj të këqija. Se do thonë ju, po e nis me të këqija atë njerë, sepse është fakti që nuk e kam shtëpinë në kontroll edhe jam shumë rrëmuj. Unë zakonisht dua t'i kem gjërat nën kontrollin tim. Kurse ana pozitive është që kur kam Armando në shtëpi, e flej gjumin top, e flej shumë rehat, zgjohem më shumë pozitive dhe jam më shumë energjike për të bërë video të reja. E premtja jon nis, Armando shkon që lan makinën, unë zgjohem me Terezi dhe pastaj takohemi dhe vëmë bëjmë sonisjet për të shtunën dhe të dielën. Përshëndesesh pak vlogun tonë ti. Përshëndetje, si kaluat? Si ke qenë gjatë kësaj jave? Si kanë kaluar punët? Kanë qenë shumë rrugë të vështira gjithandej. Po. Sa gjithandej. Po. Këto janë vërtet vështirësitë e jetës, domethënë, kjo ishte palidhje, kjo që sa po thamë në fakt. Nëse. Do t'i presim këto se nuk i nxjerr do të lëm nam. Kështu që njerëz do vemi të psonisim së bashku. Na trego çik tani outfitin të end of the day. Outfitin zonja dhe zotrin, të lajma. Po, outfitim është një outfit që nuk mund ta gjeni dot në rrugëzin ton toksik. A lexoj pak bluzën tënde të lutem? Bluza ime është e bërë me porosi, nga për Paula dhuratë, një më vjen nga këto rrobat e Amazonas. Armando, po tham që kishe brandin tënd. Brandin privat zonja zot. Po. Kurse outfiti im zonja dhe zotrin, po jeni të interesuar, është thjesht jeanse, kjo bluza champion dhe shapka. Okej, unë po e bëjte kjo video dhe më shkruan një pasaj nëse i keni që apo jo në video të tjera. Kemi marrë patate të gatshme, Pringles, kemi marrë qershi edhe kiwi, limona dhe banane, kofsha pule edhe kotoleta, tomate dhe kastraveca, dy kola, edhe dy Red Bull, një çokolat edhe një pako makarona. Ato ishi që kemi marrë në market, kurse kjo që s'ka këtu, është që kemi marrë të Turku, kemi marrë buksit të Shqipëris, kemi marrë edhe kos, djath, një karot, edhe fara. Këtu ishin edhe gjërat që blem në market, që hyrë të paktin që nuk do gatuaj sot, se gatova që dje një sup, edhe jam e qetë nga kjo anë. Tani të qëmë këto në përvënde, edhe të shtroj drekën që të ulemi të hamë. Kam një pyetje njerëz, për ju që jetoni në shtetit. Ju, ku i nderni këto mbulesat e bukës? Se unë me frik i nder aty jashtë dritares, jam në katë të parë, nuk kam njerëz poshtë dhe nuk ka rrezik që mund t'i bjen do njerit në balkon. Duket si kur do dalë në njerit do thot që ishë ndaluar edhe hajtë të filloj të merimi me këta pastaj, se këta për një gjë e bëjnë kështu. Do haftani këtë valigje në punë farë më ando, edhe të shikoj që janë për të larë, edhe që janë për të vendosur pra brënda. Ndërkohë sa të mbaroj lavatriqja, do laj pak furçat e make-upit dhe të pastroj të gjitha këto këtu që i kam shumë rëmuj. Ndërkohë t'ju them që kam blerë këtë kremin kohët e fundit me vitamin C nga Garnier, që është për të ndihmuar për zbehjen e njollave nga aknet. Por nuk mora serumin që është ai klasiku tipiku, po nga që përdor serumin nga Lesandi, edhe nuk doja që të përdorja dy serume. Ndërkohë, dua t'ju tregoj edhe një produkt tjetër nga Lesandi.
uroj si fillim ose të gjithë shumë lavatricia, por është ky body mist me aromë shumë të mirë edhe me super xixa që për në ver është super. Dhe para se të më pyesni, nuk të ndihmon për nxirje në diell, por i jep trupit shkëlqim edhe aromë. Dhe kryesorja nuk të lë njolla në rroba pasi e vendos. Vendosa këtu të dora që t'ua tregoj, edhe shikojni pak sa shkëlqim të bukur që jep. Dy produktet të tjera që kam bler këto kote fundit i kam marr travel size, duke qenë se doja t'i provoja njërë se sirin në lëkurën time dhe më pas të merja më të madhe. Janë këto të dyja produktet që janë për mbrojtje nga dielli. Nga San Ozon është shumë ekonomike, nuk është e shtrenjtë, por që t'i provoj njërë. Ndërkohë aktualisht për mbrojtje nga dielli përdor këtë nga Altruist. Mos haroni të përdorni kremin e diellit në përditshmërinë tuaj. Okej, më qenë se po ju tregoj për produkte, dua t'ju tregoj edhe këtë që është në fund dhe duhet ta riblej. Është ky produkti këtu që e kam bler tek Rossmann dhe e përdor për flokët, që mbrojnë nga nxehtësia, tharësia, pjastra. Edhe unë e përdor tek majat, pasi mbaroj dushin në flokë të lagur, edhe është shumë i mirë, edhe më kanë ndihmuar goxha të them të drejtën, më përpara nuk përdorja asgjë, edhe flokët e mia gjithmonë kishin super maja dyshe, edhe nga që janë dhe super të holl flokët, edhe më digjeshin shumë shpejt. Larë fuqët të make-upit, unë përdor këtë ujnë micelar, që lag një tampon, e fërkoj aty fuqën dhe më pas e gryj këtu me ujë. Kishtë nëzën pak gjumi. Morëm nga një Red Bull dhe tani do shkojmë nga lumi, edhe do ulemi aty në perëndim. Nga dita numër 2, nga dita tjetër, isha në market, bleva pak buk edhe vez të freskta që të mund të konsumoj më gjesin. Sot e kishim blen me plan me Armandon që dhe shkonim të bënim piknik edhe të konsumoni më gjesin atje. Po kjo koha nuk është fort mirë, njerë dherë djeli, njerë ikën edhe njerë frynë shumë merë, do njerë bjen ca pika shik, shumë që më mirë po qëndrojmë në shpi. Jo thjesht do qëndrojmë në shpi, po jashtë kemi një magazin, Tonën, që e ka pasur, a i që ka qëndruar të shpia jonë më përbarë. Edhe ati kishte shumë rrashe dhe ne e kishim qesin asaj, po mendonim se e kishim e në një gjiton tjetër lartë. Jo, thonë ata, e keni tuajën edhe do vemi atje edhe ta pastrojmë dhe të shikojmë atje qa janë për të hedhur dhe qa mund të na duen edhe t'imbajmë, që të mund të fusim edhe ne këto rrashe që kemi në shpi që na e bëjnë shpinë shumë rëmuj. Bëjë një pak gjëndjen të një, vetëm rrita me rimangash, edhe plur, ku do.
këtu ka veg lapune, është edhe një ekspres. Përsa këtu lart ka gjëra qelqie dhe gjëra shtëpie. Se po më fliste ai gjitoni aty, se çfarë po më thoshte që keni edhe një makinë qepse këtu, po unë nuk ja kam iden. Dhe po thoja që këtu ka gjëra qelqie, gjëra për shtëpinë. Nuk besoj se do t'i përdor ndonjëherë këto. Po që mund t'i nxjerr aty jashtë rrugës dhe mund t'ja japim dikujt që ka nevojë. Që në fakti që ka këto kanatat që po të fuz valizha aty brenda nuk do bëhen me pluhur. Tu pas ka edhe një trapan quhet kjo. Më duket se po. Okej, okay, këtu ka shumë punë për të bërë, kështu që do vete në shtëpi dhe të marr gjithë detergjentët e mundshëm. Edhe të mund të filloj t'i pastrojmë, bobo, se meri manga. Po më fillon, po më kruhet trupi që tani. Një gjë tjetër që s'më pëlqen është që nuk ka dritë këtu, që të mund të na ndriçoj, po pas kemi një abazhur shumë të bukur. Ça është ajo? Edhe kjo dritë është, më duket, po abazhur. Tani këto quhen abazhur apo lambadar? Më duket se lambadar, se abazhuri është ai që ri për shembull aty afër te kokë e krevati, kurse lambadar janë këto që varen lart e muri. Ka ky plaku, do më thënë gjitoni, po më thoshte që këto shkallët këtu mund t'i çojmë këtu poshtë, edhe aty është taracë edhe ju mund të uleni, tha, dhe të rini, edhe të shihoni perëndimin, po thoshte. Ndërkohë është kjo shtëpia aty që është e këtij plaku dhe më tha që prap mund të futeni dhe të rini aty kur të doni dhe mund të bëni edhe zgar, mund të merrni zgarën tonë. Vendosur Armando dhe aty gomat e makinave, edhe skuterin, të mund të fusim dhe bicikletën që bëhet tër plur aty jashtë. Okej, po marr një Ajax Ace nga këto pecetat që janë një përdorimshme. Një herë që përdorim nuk e them dot këtë. Një aromë për në fund, edhe ky disinfektanti tjetër. Marr edhe këtë që ta vendos te koka që mos të më bien gjitha merimanga në flok. Morëm Armando fshesën e punës. Ai këtu. Po tani kjo është e jona apo s'është e jona? Më çfarë është brenda, kam është mbetet e jona. Edhe kjo këtu. E, po kjo s'bën më gjithësisht. Po ndoshta na duhet për të marrë një valixhe lart unë që nuk i marr dot kur mos ti je shtëpi. Kujdese më bjen ato se po u shien. Ato përshen kënë thot ajo. Situata është më keq nga qaj kësha menduar. Kështu që në duen dorashka. E fundit që do bëj është do të disinfektoj të tërpë të vëndin se po ma shpif. Barova më në fund, barova dhe këtu, barova dhe vetë. Edhe kështu dollë, nuk u pastruan shumë mirë se qik të pastroj lartë, bje gjdo gjë e mundshme në poshë në tokë. Kështu që këto janë disa gjëra që mbajtëm, që kishin lënë, edhe këto këtu nuk duken shumë të pastruara, por janë të pastra që të gjitha, kështu që mund të fuz valigje, edhe rrashe që të tjera që kam në shtëpi. Po futem urgjent të bëj dush. Ne menduam të dalim pak me Armandon, që unë them të bëj pak make-up. Menduam të dalim të vëmë një gjë nga City Gallery, nuk është se kemi për të bler diçka, nuk është se na duhet në një gjë për momentin. Po, thamë hajde të dalim, me qënë se Armando gjatë javës është ikur, edhe unë jam vetëm, edhe të kalojmë dhe ka bashkë. Se në shtëpi çfarë do bëjmë? Po ndonjëm në shtëpi, më shumë dorim ne për telefona. Shtunave është full kudo. Thuajse shumica janë nëpër shtëpi. As nuk ja kam idem fare se qa do vesh, po dua të gjej një veshje të bukur që të mundem të bëj edhe ndo një foto për Instagram. Ndërkohë unë dua ta them edhe njërë që me si po prej së vinë në Shqipëri, dhe me thënë unë gjdo më njës gjojmë, edhe mëndja ime është që, okej, okay, edhe një dit më pak edhe do shkoj në Shqipëri. Ky është gjeli më i mirë për vezullat që kam përdorë derit në tani. Kuptohet shumë mirë ndryshimi nga syri këtej dhe syri këtej, edhe duket syri edhe si më ngritur, duket shumë mirë. Dhe kështu do qëndroj deri në darkë kësa ta lajë unë. Sa mbaroj dhe lavatriqja tani, duhet të ndërë këtë lavatriqën me të bardha, duhet të mbledha atë me ngjyra, o thot i madhë. Dhe më thosht e mami, do më kujtosh.
Jo, unë i thoja, nuk të kujtoj, unë e si pres të iki, të jetoj vetëm, të kem jetën time. Ja që do të dalim gjithmonë të fjalet e mamit. Në këto moment që mami im është duke qeshur dhe duke thënë që ja, e ka kuptuar. Vendosim edhe pak blush, dukemi pak më... Më me ngjyrë, jo aq të verdha. Të përdor edhe rimelin kafë për sytë. Edhe më shumë e përdor vetëm pak te nga fundi. Për buzë do përdor vetëm shkëlqys, por në fund do ta përdor, se do thaj flokët tani edhe do më ngjiten nëpër flokë. Ta thava flokët, u bëraj dhe gati u vesha. Po, them të çoj edhe në një palvëth tani. Këto me lule e bukur, hajde po vendosim këto. Këtë shumë bukur. Luem edhe buzët me lip gloss. Po ju tregoj edhe outfitin tim. Është ky fundi treçerekësh nga HM-ja, i zi thjesht, pa asgjë. Ky crop i bust kështu nga Eles dhe çanta e bardhë që kombinon me bluzën. Sytët që mora herën e fundit nga HM-ja, vëthët ua tregova. Dhe kjo është e gjithë veshja, në këmbë kam vendosur sandalet që mora nga Zara herën e kaluar. Këto sandalet e kisha fjalën, nëse nuk e keni parë vlogun e kaluar, edhe më pëlqejnë shumë sa bukur që ngjajnë. Harova që do marr edhe një triko të zezë të shkurtër, se unë jam shumë njëri i plevitosur, kështu që na duhet një triko. Edhe kaq, do ikim tani. Hajde lutje zotrin. Përshëndetje të gjithëve. Bëjmë më mbasi të dukesh i gjithë sa gigant jam para meja sot. Epi, si gjithmonë vinte rubrika Outfit of the Day, trego çka ke veshur edhe na premtoj që do na bësh foto të bukura. Premtoj Paulës se do t'i bëjmë foto shumë të bukura. Jemi veshur kështu domethënë se është shumë vap jashtë. Na mirë thash. Mirë the aman. Thuaj sa gradë është? Është 32 gradë dhe në ça thuaj. Reshet janë. Kështu që njerëz tani në këto momente të vëni te Instagrami im dhe të shikoni nëse kam vesh kam foto me këtë veshje. Do kuptoni që më ka bërë foto. Në qoftë se s'kam, do me thënë që ai s'më ka bërë foto, kështu që ja zë këtë qoftë në qoftë se s'më ke bërë foto. Allah shkunoj më. Çeje. Armando ka filluar po më thon turqisht dhe sa herë vemi te turku flet me atë kështu turqisht i thotë te shekryderën në nëse s'ton se ça thot atje. Hajdini dhe ju me ne. Ju dërgojmë se çfarë do bëj. Je marrë çesat? Kot që mora trikon se shumë vap është. Kjo është fix si shoqja ime që do më shoqëroj gjatë verës. Se këto janë shumë të bukura dhe më duhet një si kjo. Po 13 euro, shumë më duket. Po një këshu e thjeshtë Armando që mund ta marrë unë për shembull 25 euro kjo. Ço duhet kjo? Për shembull kur shkojnë Karaburun që smarë dot ato të madhen, mund të marrë një kështu të vockël. Po, sa të bukura, do më blesh një si kjo. Thjesht ta kem për zbukurim se për gjë nuk është se do më duhet. Ta shofim mirë për kuristet sa është. Ose 3 euro, nuk është shumë. Edhe këto janë super të bukura, këto pipset. Këto pipset që janë kështu. Unë kam marrë qelqi në shpi. Kurse këto qa quen këto? Qa materiali janë këto? Alumin? Alumin? Nice. Zara nuk ka ndërmend akoma të bëj ulje. Do të thënë një këmish 40 euro, sikur do blesh këmish me Swarovski. Si Armandon tani nëse mund të ndroja telefonin, edhe po të isha me mundin që jam sot do zgjidhja Leilan. Nuk do merja Goldin. Subscribe njërë, subscribe. Këm ne, po ju lëm këto këtu të na bëni subscribe, paqim që të bëjmë të famshëm. Ciao. Kemi arritur dhe 1550 subscriber. Faleminderit të gjithëve. Pafund faleminderit shumë të gjithëve. Rez nuk e mendoja kur që një ditë bota e këtyre gjërave mund të kthesh në të preferuarën time. Sa herë do vite si ti galeri, do kaloj edhe këtu. Edhe më shumë se më duhet edhe një tripod kështu. Se kam vetëm atë që është me ring light edhe kur dalë për shumë në natyrë nuk mund ta marrë. Kurse kjo është edhe e vogël për shumë dhe vendosë në çantë edhe e merë ku domë edhe me merak tani që do iki në Shqipëri. Kam shumë merak që do ta marrë ring lightin se ajo drita është shumë delikate edhe dhe mund të më thyet. Nuk e di, them ta marrë me kuti, ajo ka çantën e vetë, po të marrë me kuti do më zë shumë vënd. Do ju them se nuk do vi me Armando me makinë edhe do ju sqaroj. Kjo kushton 16 euro.
shkoja për Armando dhe Armando është ulur këtu edhe se çfarë po bën aty. I kam rënë dyqanin të tërë rreth e vërdall dhe se kam gjetur. E kur të shkoj në Shqipëri, kam menduar që të vendos extension. E kam edhe me frik, po edhe me super chef, se kam dëgjuar edhe review të mira, po edhe review të këqija. Nuk e di për ju, nëse i keni vendosur vet ndonjëherë ose nëse keni ndonjë kushuri që i ka bërë më përpara, si ka qenë eksperjenca, më tregoni pak. Se kam e shumë frikë, se unë kam shumë pak flok, edhe kam hasë më ngelem pa flok fare. Unë vetëm një, maksimumi 2 muajt e Shqipëris dua që t'i mbaj. Nuk i kam pasur kur në jetën time flok të gjata dhe dua shumë t'i kem njerë në jetën time. Njerës, erdhëm në fund të këti vlogu. Këto ishin 2 ditët tona, shpresoj shumë që t'u ketë pëlqyer. E di që ka dalë një vlog pak i shkurtër, por ne do shihemi prap javës tjetër me video të tjera. Mos harroni të na bëni subscribe, do me thënë Paulus t'i bëni subscribe, edhe shtyp një që ka të butonin e zilës atje. E rëndësishme është edhe një like, edhe një koment, dhe ne do shihemi të video e radhës. Shpresojmë që ju të kaloni një fundjavë sa më të bukur, edhe një javë të re sa më të bukur, dhe shihemi të video e radhës, paqim!